Ta mjafton që njëri kur pastrohet, merr gusull sipas po, rregullave të shariatit, ta mjafton gusulli që të zëvendësoj abdestin apo duhet të merren veç? Jo, nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë, nëse njeriu veç ka nevojë gusull, po dhe mos pas nevojë gusull, nëse hynë në banje me botosh, me u pastru, me u fresku, kroverës, vap, numërojë që ka abdest, sepse është pastru, trupi është lagë. Është mirë, shumë është mirë, edhe është tepër me rëndësi, ja është zakonisht me rëndësi që me bo edhe njetë. A në pëse e në banjo? Po pëse bo me gojë, me menë. Njetë është... Një me menë, bo njetë me menë. Me zemër. Me menë dje bo në njetë, me zemër, se jepë të me marë dhe abdest. E mirë atë mirë e është, nëse shkojnë e me regula krejtë, prej nishi deri në dhejtë, me marë një herë abdestës i abdest krejtë, abdestin me marë, e pasaj me fillu me la trupin. Por edhe nëse nuk fillon kështu, nuk prish punë. Përderisa është pastruar trupi.